E ndërtuar në vitin 1995, shkolla 9-vjeçare Zef Jubani në njësinë administrative Gurizi në bashkinë e Shkodrës nuk disponon ambientet e tualetit në godinën e shkollës. 170 nxënësit e kësaj shkolle, nga klasa e parë deri në klasën e 9, duhet të dalin jashtë ambienteve të shkollës për të shkuar në tualete. Kjo situatë është cilësuar e papranueshme nga prindrit të nxënësve, të cilët e kanë ngritur si shqetësim. Kjo shkollë ka është ndërtuar rreth vitit 95 dhe kodina ose ambienti i WC-ve është një distancë rreth 5-60 metra nga shkolla. Mendoj që nuk është normale që të fëmijët të dalin nga ora mësimit për nevoje personale, pasi këtu ka fëmijë nga klasa parë deri në klasën 9, pra deri në 15 vjeç, në një distancë të tillë, në kushte të ndryshme atmosferike, edhe të shkojnë për nevojat e tyre personale. Ditë me shi dhe fëmijët detyrohen me dalë për të gjatë shiut të shku të toaletat atje larg. Shumë keq është kjo punë. Ndërkohë nga drejtoria e shkollës, askush nuk pranoi të prononcojë, edhe pse edhe vetë mësuesit e kanë shqetësim largësinë e tualeteve nga godina e shkollës, sidomos gjatë periudhës së dimrit. Ndërkohë kërkohet që institucionet lokale të marrin masa në lidhje me këtë shqetësim.